Billboarde me mesazhin Liria ka emër dhe me emblem të UÇK-s janë vendosur në të gjithë Kosovën. Mirë po një billboard i tili vendosur në fshatin Kishnicë në afërsitë të Graçanicës nuk ju ka pëlqyer as pak serbëve. Fillimisht, kryetari i komunës së Graçanicës Sërgjan Popovic e ka cilësuar provokim dhe ka kërkuar të largohet. Ai ka thënë se të gjithë banorët e Graçanicës janë të shqetësuar pas këtij veprimi, ndërsa ai ka bërë thirrje komunitetit ndërkombëtar të përdorë autoritetin e tij në mënyrë që gjërat e tilla të mos ndodhin më. Gjithashtu, drejtori të ashtuquajturës së zyres serbe për Kosovën Petar Petković u ankua për vendosjen e këtij billboardi, duke pretenduar se ky është kërcënim i hapur për serbët. Ndërsa televizioni shtetror i Serbisë RTS ka raportuar se serbët janë të shqetësuar dhe po e perceptojnë billboardin si presion të drejtë për drejtë para fillimit të procedurave gjyqësore kundër ish udhëhecësve të UÇK-së.